qofse drini ma bëni pyetje për rezultatin, unë do isha shumë i kënaqur me barazim ndeshje me Shqipërinë. Barazim, ha? Po nga eksperjenca ju ndër vite shumë ndeshje, si ta menaxhosh të situatën? Situatë vështirë, unë nuk jam më fjalë për të situatën. Jo, përgjithësi njeriu kur është para një ndeshje, si ta mësoj veten, ta mësoj që të mos ketë pritshmëri apo domethënë. Jo, pritshmëria duhet të jetë nëse ka një angazhim total në fjalë, sikosh shtetin përgjithësi. Si zgjidhet kjo punë? Kjo do zgjidhet normalisht me profesionalizmin që kanë ato futbollistë dhe ato që i drejtojnë. Normalisht që funksionon grupi, përveç individeve që ne i kemi të mirë, funksionon edhe grupi. Kjo është më e rëndësishme, nuk shoh që të ketë pak kënaqësi. Shoh që ky grup është entuziast, ka marrëdhënie të mira njëri me tjetrin.